do ndalemi shkurtimisht tek një ngjarje e rëndë që ka ndodhur mëngjesin e sotëm, një vrasje me armë zjarri ka ndodhur në Laç, mësohet se viktimë ka mbetur biznesmeni 55 vjeçar Rakip Roli, i njohur ndryshe edhe si pilot Roli. Ai është shëlluar me breshëria automatiku teksa po lëvizte me makinë në Sanxhak. Është kolegu Gjergj Figuri i cili ka të tjera informacione për këtë ngjarje. Por në fakt do të shkojmë menjëherë në Pallatin e Kongreseve, më njoftojnë që duhet të transmetojmë drejt për drejt. Ok, në regull, do të kalim të Gjergj Figuri. Gjergj? Përshëndetje, Fabila. Përshëndetje, Gjergj. Atëherë, çfarë të re është ke mundur të marrësh sa i përket kësaj ngjarje të rëndë të ndodhur mëngjesin e sotëm? Në fakt, ka qenë ora 8:45 minuta, kur mendohet se dy persona që kanë pritur që në drejtim të mamurësit po lëviste 55 vjeçari pilot Roli, i cili po lëviste me automjetin e tij dhe është shëlluar, i kanë dalë para dhe është shëlluar në drejtim të drejt për drejt me bëshiri automatiku dhe në tentativë për të larguar edhe në pjesët anësore dhe duke marrë para edhe disa automjete, në fakt i ka përplasur 2-3 automjete, ndërkohë që autorët janë larguar më njëherë nga vendngjarja dhe se policia tashmë është vënë në kërkim të autorëve si dyshuar kryesor, ndërkohë që për momentin bëhet e ditur se policia ka shpallur në kërkim shtetësim iniciale SL, i cili dyshohet se mund të jetë i përfshirë në vrasin e 55 vjeçarit, por që pritet që ky njoftim të konfirmohet edhe nga policia, pasi dyshimet kryesore për vrasin kanë të bëjnë me një ngjarje të ndodhur eksakt 10 vite më parë në qershor të vitit 2011, kur pilot Roli në fakt është ka qenë i përfshirë në plagosin e një të riu 22 vjeçar asogohet, për të cilën në fakt ishte arrestuar dhe kishte bërë edhe burg, por që duke si kur sipas dyshimeve të para kjo nuk është mbyllur, por nuk diskutohet edhe nuk përjashton edhe pistat e tjera që kanë të bëjnë edhe me tre fëmijët e tij, pra nëse tre fëmijët e tij kanë pas ndonjë konflikt kohët e fundit për të cilat policia po heton për të identifikuar autor të mundshëm, ndërkohë duhet theksuar që në zonë nuk ka kamerat e sigurisë, çka e vështirëson edhe më shumë momentin kur ka ndodhur ngjarja, pra atentatit që është bërë 55 vjeçarit, ndaj edhe po analizohen të gjithë le të themi të gjithë faktet që po mblidhen edhe nga prokurori i çështjes për të arritur në identifikimin e autorëve të mundshëm të këtij krimi. E qartë, Gjergji, thatë pak më parë që në Mosgaboj është shoqëruar një person me iniciale SL për këtë ngjarje? Është shpallur në kërkim. Është shpallur në kërkim. Një person me iniciale SL, që po është shpallur në kërkim, që në fakt rezulton të jetë të ketë lidhje me ngjarjen 10 viteve më parë, por që mbetet për të konfirmuar pasi duhet pa diskutim edhe personi i dyshuar që të japë le të themi deklaratën e tij në lidhje se ku ka qenë në momentin e që është bërë 55 vjeçari atentat për të konfirmuar nëse kemi të bëjmë me një hakmarrje apo ka diçka tjetër për të cilën policia sigurisht dhe në bashkëpunim edhe me prokurorin e Korbinit po hetojnë tashmë edhe për pistat e tjera. Kur themi po jetojmë për pistat e tjera, ti përmendi pak më parë Gjergji edhe fëmijët e viktimës. Çfarë e lidh në fakt këtë ngjarje me fëmijët e viktimës? A kanë patur, a janë ata me precedent penal, a kanë patur konflikte të mëhershme? Në fakt nuk flitet për konflikte të konflikte, le të themi të tre fëmijëve të personin që u ekzekutua ditën e sotme, por që në fakt ka qenë thuhet se janë persona problematik për të cilët po hetohet edhe nëse ka patur konflikte të tyre kohët e fundit. Pra nuk është konfirmuar nëse ka patur, por që është një pistë për të cilën policia dhe prokuroria po heton.
Dhe pista kryesore mbetet plagosja që vetë viktima ka kryer në vitin 2011 apo jo. Gjergji, nëse ndalemi edhe një herë tjetër tek dinamika e ngjarjes, në pamjet që në po transmeton. Pista kryesore. Pista kryesore patjetër. Nëse e shohim pamjet që ne jemi duke i transmetuar, pamjet që janë siguruar pikërisht nga puna në terren, shohim që janë dy makina të dëmtuara. Është makina, kjo është makina e viktimës, një Ford Estrada, e cila shohim që është e qelluar dhe ka xhama të thyrë dhe po ashtu ka përfunduar në kanal. Ndërkohë, ishte edhe një tjetër makinë po ashtu e dëmtuar. Si ka qenë dinamika e ngjarjes? Detalet e Sanxhakut, ndërsa i drejtohej pjesës së Mamursit, qytetit të Mamursit, 55 vjeçari që udhëtonte me Foristradën e tij, ka qenë në rrugë duke udhëtuar si normalisht çdo ditë, siç bënte, ndërkohë dy persona, mendohet se kanë qenë dy, të paktën dy persona i kanë dalur para automjetit në këmbë dhe kanë qelluar drejt për së drejti. Duke se më pas autorët ka qelluar edhe në pjesën anësore pasi ka tentuar të largohet me automjetin e tij. Gjatë tentativës për të larguar ka aksidentuar edhe dy automjete të tjera, në fakt në pamje duket vetëm njëra, por ka edhe një tjetër automjet që është aksidentuar pikërisht gjatë tentativës që 55 vjeçari po mendonte të kryente për të shmangur plumave, por që në fakt ka rezultuar e pamundur për të, pasi rreth 50 metra me tutje ai ka rënë në anë të kanalit ku ka humbur edhe jetën. E qartë, mirë, Gjergji, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë dhe për këtë informacionin që përcolle sa i përket vrasjes së 55 vjeçarit të Raki Proli. Faleminderit, uroj punë të mbarë, ishte Gjergj Figuri i cili dha detaje në lidhje me vrasjen e 55 vjeçarit Raki Proli, i njohur ndryshe si pilot Roli, gjithçka lidhet me një ngjarje të ndodhur në 2011 ku vetë viktima ka kryer një plagosje. Kjo është pista kryesore ku është fokusuar në fakt grupi hetimor, megjithatë edhe të tjera pista janë duke u hetuar për zbuluar rrethanat e kësaj ngjarje, motivet e kësaj ngjarje, por edhe autorin. Kolegu Gjergj Figuri raportoi që një person me iniciale SL është shpallur në kërkim për këtë ngjarje. Mirë, ky është sa i përket edhe vrasjes së ndodhur mëngjesin e sotëm në Laç. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.